familjen tuar, ka që bukur, ka që zonja, sa të përgëzoj papu. Shumë faleminderit. Familja Shamo është nxënëse në shkollën e baletit në Tiranë. Po, shka që interesante me tupanin e saj, për herë të parë të kam parë rastësisht në media sociale, familja duke rënë tupanit. U mrekullova nga mënyra interpretimit e jotja. Shumë faleminderit. Ishte fantastike. Dhe e kërkuam Pamelën, ta kishim sot në studio për ta intervistuar dhe sigurisht për ta parë teksa i binte tupanit të vetë. Si u bëre ti me tupanin bash, dua të më tregosh gjithë historinë të dhe kështë që kuftoj të ulesh e dashur Pamela. Ta lejtë tupanin këtë pa. Wow, sa bukur i bije dhe ato lëvizje të bërë. Lëvizje të fantastike, duket si kur ke lindur me tupanin në dorë. Shumë faleminderit. Kur ke filluar ta mësosh tupanin? Atëherë po bëj shumë pak për të bërë. Po? U regjistrova në fillim te ansambli. Pra, ekziston një ansambël të rish që i bien tupana, po. Pra është një grup të rish që luajnë tupanin. Po, jemi një grup, edhe do të thënë bëjmë edhe kërcime, vallë tradicionale. Pra, ky ansambël, pra që keni krijuar, quhet ansambli Shqipe dhe po. I përshëndesim sepse po, janë të gjithë që i bien tupanave. Po. Bukur. Edhe do të thënë pas audicionet, do të thënë, edhe pas Instagram. Ku e kuptove ti që ty të pëlqente tupani? Do të thënë ke pasur ti ndonjë përvojë më herët? Kishe rënë ndonjë tupani më herët? Në fakt kam qenë te shkolla e baletit edhe jam akoma. Edhe me valle, do të thënë, kërcej. Edhe më pëlqente kur i binte profesor Ilir, e përshëndes. Ai i binte tupanit e ne. Edhe më pëlqente, do të thënë, kur i binte profesor Ilir, edhe kështu që ti e kuptove që ishte një instrument. Po, ishte shumë i bukur. Shumë i bukur që të rrishte. Edhe pas në Instagram që kishim bërë audicionet, hapnin audicionet, edhe vajta të konguroja. Edhe, do më thëmë, më shumë më vajta për valë. Nuk e tia që ishte pjesë e tupanit, edhe kur pash pjesën e tupanit, E gjeta, okay, e gjeta. Po, e gjeta, se jam, do më thëmë, shumë dinamike si vajtë, energjike, edhe është gjëja ime, si thush. Edhe, më mësoj koreografia e asamblit. Edhe aty. Po, është fantastike, shiko sa bukur edhe mënyra se si interpreton. Fantastike, se në përgjithsi, edhe ne tupanat që kemi parë janë djemë ata që luajnë tupan. Po, mësë shumë të djemë. Si prandaj dhe bëmë përshtypje, bëmë përshtypje që ndje vaj, si ke zgjedhur të luash në tupan, dhe mbi gjitha mënyra se si interpreton, është fantastike, shumë e bukur. Shumë, faleminderit. Më bëhet shumë qefi që ka filluar, domethënë, i pëlqen gjithë shqiptarëve, se ka qenë kjo ideja që domethënë veç djemë duhet i bindë tupanit, jo gocat, kështu që më pëlqen shumë që shkëlqenat, shiko sa bukur. Edhe veshjen e ke shumë të bukur. Edhe më vjen mirë që sot gjithashtu ke zgjedhur të njëjtën veshje këtu në studio. Po. Patjetër, kisha se ti mungon të pomë. Lamuri kuqezin ngjyrat tona. Kjo është uniforma, besoj që ju keni uniforma për tupanët. Për tupanët, pra grupi i juaj interpretuesve në tupan kur jepni ato shfaqjet tuaja. Ne kemi një insert i cili na sjell disa momente ku ju keni interpretuar, që interpreton në evente të ndryshme. Në evente të ndryshme, duke luajtur në fejesa. Di çfarë atmosfere krijoi, se këtu në studio dhe u bënami. Imagjinosh do të zhbohet në përdasma ose festa të tjera. Kur ju hyni aty të gjithë me tupana, të mënduri komplet. Zjarë, ja, kjo është termi modern që përdori tani. Ta shohim pak të insertin. Thank you.
bravo, bravo, ja, dhe zonat dhe publiku dhe pëlqyen shumë. Shumë faleminderit. Më trego pak tani se ti ndërkohë je kërcimtare, domethënë ti studion për balet apo jo? Po, të shkollë baletit. Kështu që duket sikur aty ke kombinuar pak lëvizjet në një farë mënyrë, po janë lëvizje që i shkojnë shumë tupanit, se nuk janë lëvizje kërcimi baleti, ha? Po, shumë vërtet. I gjetur atë stilin tënd që është tetë unik dhe ka shumë sharm, kjo duhet thënë. Më thuaj pak tani në balet, ti do mbarosh shkollën e baletit, se si është e ardhmen tënde? Të ardhme në fakt e shof të baleti, se aty e kam filluar që e vogël, kam filluar dhe më thënë që 5 vjeç. Ja të shof e këtu, shiko sa bukur si mjel. Shumë faleminderit. Edhe kam filluar që 5 vjeç, kam vajtur dhe më thënë në një kurs. Tu je në skenë? Po, këtu jam tek teatri operës dhe baletit. A, sa bukur. Kemi bërë një shfaqen në fund të vitit, që na jep shkolla mundësin, e falenderoj. Edhe së zhbejlën, edhe kusit që më përgatisim, po dërsonjën, që e kam zyshën ti me të baletit, drejtoresh Blerina Arbanën, besoj se ka ardhur. Arbanën e kemi mikesh të programit, edhe drejtoresh me shumë kontribute. Edhe profesor Donaldi, se më kam bështetur shumë, edhe kam punuar shumë. Bravo, bravo, bravo. Që që ty të pëlqen baleti klasik, me farë mënyra, ha? Po, do më thënë, që 5 vjeqe, më pëlqenë dhe shifja, do më thënë, televizore dhe kërceja, dhe mami do më thënë më pa, dhe a bërë pëlqeka baletin, vajta të zhbejla në kurs, aty mësova se thush hapat e para, dhe më pasë registrova të shkollë baletit në klasë 4. Po, kur fillon zakonisht baletin. Edhe në klasë 4 dhe tani, ti ke vazhduar me baletin. Po, me baletin. Prirjet, prirjen edhe dëshiron për të bërë baletin, ke pasur edhe ato shumë herë. Po, shumë të madhe. Nga ana tjetër, edhe kjo e tupanit. Të dyja gjëra artistike. Po, mua më pëlqen shumë të dyja, sepse janë të dyja të artit, janë brenda artit, kështu që çdo gjë artit mua më pëlqen. Mund të bësh edhe paralel. Po, se jo, ja mund të ecim. Më të rrëku pak si funksiononi tani me shfaqet, me gjyrat, si organizoni, me ansamblin Shqipete. Po, me ansamblin Shqipete, atërë ne kemi dasma, fejesa, e vjende shumë të ndryshme, dhe më thënë, edhe shkojmë atje, kemi jo vetëm tupana, cilëm edhe shumë kërcime tradicionale, dhe më thënë. Pajna qiftet, ka qiftet që martojnë në veri, bëjnë valë e veri. Pare, sigurisht, farloj muzike duan. Kemi performante. Po, tupana, ti kërkojnë të gjithë veri, ju, gjithë antesën. Kërkojnë kudo, kudo. Normale. Po, se janë edhe hyre, ne bëjmë edhe hyre. Keni një sukses të paparë me këto. Nuk e ti sa ko keni që keni nisur. Asambli ka shumë, po unë në fillim të korriku, pak po bëjë, do më thënë. Po sepse atmosfera që kryon edhe njerë, tash është e arzakonshme, si do mos në këto le eventet për këtë atmosferë punohet shumë, që ju e siguroni me njëherë me tupanat. Jeni shumë vajza që luani në tupanat, se nuk e vetëmja. Jo, nuk jam e vetëmja, jemi gogja. Si vajza, si djemi, jemi gogja. Dhe të gjitha me pasionin e madhë për të gjëpërtuar në tupan. Cilat kanë qënë komentet e njerëzve, të atyre që ju kanë që ju shohin, për shumë kër ju interpretoni në performanca tuaja, si ju përgëzojnë, që farë ju thonë? Shumë komente pozitive, nuk e prisja në fillim, edhe kër u bëra pak viralit se tush, nuk se prisja të kishe ka shumë komente pozitive, oke, do ketë pak negative, për që kam parë shumë komente që thonë, ua, flak, e shëndrisni ambientin, jepni bukurim vete. Dhe është e vërtet. Gjithë, shumë komente të mija, ku do në përdasma, edhe kam fillu më njohë për në gjithë, ua, Pamela, Pamela. Po, sepse është ajo video e jote që u bë virale, dhe i ditë të gjithëve, praktikirë dhe besoj që mund të kemë parë. Le të shohim pak atë video, ne kemi në këtë moment, momentin, është një nga këtë video. Kjo ishte video që u bu virale. Si unë djeve ti në këtë moment, se ta shkjen djenë besoj, kur diçka bëjt virale, të vinë komentet, në fillim kam qënë... I ledzoj komentet posh videos, ku të ndaj video. Në fillim kam qënë, të kjo video kam qënë po gradeca, dhe nuk e prisja fare, po fare. Edhe isha duke bërë një performansi gjithmonë, të përhershëm, edhe po më filmon të kameramani dasmës, ta je ka shpërndari pari video. Edhe më tha, wasa mi, bike tupanit, bike namen, edhe më të shumë falim dirit. Edhe
Edhe vetëm kur shof, mbas 3-4 orëve, më vi mesazhe në WhatsApp, nga shoqëria, nga familjarët, edhe në ansambli, ua që nge bërë e famsh, unë nuk e kisha fara berin, unë isha akoma, se isha për të kapur dasmën tjetër, se kemi 3-4 dasmën ditë, okej, kemi shumë mirë, edhe isha gati për të kapur dasmën tjetër, dhe nuk e dija fare që isha bërë virale, veç kur hapë TikTok-un. Full. Por, aty e kuptova. Aty e pashmangshme, sepse ti aty shfaq talent, shfaq bukuri, shfaq përkushtim, dashuri për atë që bën, kështu që ishte pashmangshme që ti do bëheshe virale dhe do bëheshe e famshme. Në sensin e mirë të fjalës, pra, si të shfama do ishte e pa diskutueshme për krah karrierës tënde, sepse djetë, kure ke atë talenti dhe yudhi në balë, duket, jetë një bukuroshe, e mbëllë shumë, ti ke të gjithë elementët për të shkëllqyër, edhe për të për njerëzit për vete, pa diskutim. Keti një melodi të preferuar, gjatë kohës që interpreton në këto eventet, ka diçka të veçantë që i ke... Shota më është bërë preferuar, po që edhe ajo është Kosova, Shqipëria, se e du edhe shumë Kosovën, se edhe mbështetje më të madhe... Gjamadani. Po, Gjamadani. Edhe kam pas edhe mbështetje shumë të madhe për Kosovën, Kosova ju dua. Edhe Shqipërin. Madje, madje, me thënë të drejtën, unë nuk e dija që tishe nga Shqipëria. Ashtu të tonë edhe disa. Ka menduar që je nga Kosova, sepse me tu parë një vajzë të ashtun, dhe ju ta mam nga Kosova, me ndovat në një Shqiptare, e rritur jashtë, impresioni, e rritur jashtë, që kështë shkuar me pushime në Kosovë, tek familjarët e tu, tek gjyshit e gjysha, dhe po i bje tu panit në një dasëm. Kështë impresionim, dhe jam habitur pasaj që ti ishe në shkollën e baletit, një që shkollën e baletit këtu në Tiranë, që si ishte fare kjo histori që unë kisha imaginuar, dhe shumë e bukur dhe surpriz në vetë vete. Po duke që i përfajson shqiptarët të gjithë, në ku janë, në i pra mënyre. Po, po. Me historinë të ndë dhe me këta. Më e mirë. E, po, nëse unë do të kërkoja të interpretonim diçka tjetër në këtu, do mundemi? Edhe shotën do doja ndë njerë, së shumë e bukur, kam të shumë të gjithë prapë. Ose Gjamadani, këtë të duash ti. Po, pa tjetër. Dhe nëse regjia në ndimon, ne mundemi të përshtatemi regjia me muzikon? Në vëdhën, e kemi gati? Në mënyrë që Pamela të interpretojt e të shka tjetër? Ja, një minutë, sa të apojnë gati? Po, pa tjetër. Sepse duam edhe një performantë tjetër, se jo, ma se jemi këtu. Për sa të kemi Pamela, në tuta kemi dhe një moment. Nisi, kërë Gjamadani? Ja, po. Kaq të talentuar. E shohim, e ndjekim. Jo, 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 regjia. Shota, kënga që e nisëm në fillim fare, jemi gati, ne presim, kemi gjithurimin e botës, se bëjt vjalla për gjëra të bukura, vetë interpretuara me shumë shpirt, me shumë pasion. Kështu që repertorin e keni të gjërë, Pamela, keni shumë? Po, po, kemi. Muzik? Po, kemi, kemi shumë gjërë. Aha. Ja.
me sukseset e saj dhe shumë të tjera ne me siguri do ta shohim përgjatë ftimit të saj. Është re fare, sapo ka nisur, po jam e sigurt që do të kesh një tartë të shkëlqyer. Të falenderoj shumë që ishe këtu me ne dhe për shumë suksese. Faleminderit. Përshëndes shumë edhe ansamblin shqipe, të kolegët e baletit, të kolegët e baletit. Patjetër edhe të urojmë të mirë. Edhe ansamblin. Faleminderit dashur që ishe me ne. Ne kemi publicitet, kemi pas pak. Faleminderit.